Mirëmbrëma për të gjithë, mirë se vini në këtë edicion qendror informativ këtu në News24. Do të jeni së bashku me mua dhe kolegun Edvin Parruca. Jemi me Marcela Karapanço në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Një aksident tragjik ndodhi sot në mëngjes në Kamës, ku drejtuesja e një benci humbi kontrollin duke goditur një biçikletë dhe një grua me 2 vajzat e saj. Përpasoi një nga të miturat dhe drejtuesi i biçikletës humbën jetën. Zëvendës ministri i drejtësisë deklaroi se njerëzit e drejtësisë që vettingu i përjashtoi nga sistemi nuk kanë shpëtuar me kaq, sipas zëvendës ministrit Gogu, për ta do të fillojë faza e dytë ndëshkimore. Politika shqiptare të gjej gjuhën e përbashkët pasi ne nuk mund të menaxhojmë çdo mosmarrveshje, kështu deklaron raportuesi për Shqipërinë në BE Knut Fleckenstein, duke referuar mosdakordësisë mbi ndryshimet ligjore për shkollën e magjistraturës. Presidenti i Kosovës nuk lëviz nga qëndrimi i tij për korrigjimin e kufive, duke vlerësuar se ai sjell mundësi të reja, jo frikë. Ndërkaq kryeministri Haradinaj shprehet më i prerë se kufit nuk lëvizin, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit kërkon nga Kosova dhe Serbia të jepet fund retorikës negative. Një shqiptar i Kosovës vrau me breshëri është gruan e tij dhe vajzën 9 vjeçare. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e kaluar në Gjakov pasi gjakovari kishte kërcënuar me mesazhe 40 vjeçaren nga Tropoja, me të cilën kishte 5 fëmijë. Dhe pak momente mbeten nga nisja e festës së birrës në Korçë, gjatë 5 ditëve dhe netëve magjike pjesëmarrësit mund të shijojnë birrën e parë shqiptare, birrën Korça, e cila këtë vit kremton 90 vjetorin e prodhimit të saj. Kishin disa për zhvillimeve kryesore, flasin tani qërsisht. Një aksident tragjik ndodhi sot në mëngjes në Kamës, ku drejtuesja e një benci humbi kontrollin duke goditur një biçikletë dhe një grua me 2 vajzat e saj. Përpasoi një nga të miturat dhe drejtuesi i biçikletës humbën jetën. Është pikërisht ky vendi i ngjarjes ku drejtuesja e mjetit tip Mercedes-Benz Rozina Koleci shkaktoi një aksident me 2 viktima. Është pikërisht këtu vendi i ngjarjes ku 29 vjeçaria fillimisht ka aksidentuar 29 vjeçarin Ramazan Nisha, i cili po este me biçikletë dhe më pas ka kaluar bordurën ndarëse të rrugës, ku ka aksidentuar zonjën Valbon Andreu dhe 2 vajzat e saj, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme të vajzës 7 vjeçare me inicialet e N, si dhe plagosjen e vajzës tjetër 6 vjeçare po me inicialet e N. Aksidenti i rënd ndodhi rreth orës 8:40 minuta në aksin kombëtar kthesa e Kamzës Fushkruj. Rozina Koleci po vinte me mjetin e saj nga Tirana dhe po este në drejtim të urës së Institutit të Kamzës. Sa po ka kaluar kryqëzimin e ka humbur kontrollin e mjetit, duke goditur fillimisht Ramazan Nishën, që po udhëtonte me biçikletë, i cili pak minuta më vonë humbi jetën. Më pas mjeti tip C-klas ka hipur në bordurën ndarëse të rrugës, ku ka goditur Valbona Andreun dhe 2 vajzat e saj të mitura. Nga goditja ka humbur jetën e mitura 7 vjeçare me inicialet e N, ndërkohë që vajza tjetër 6 vjeçare ju nështrua një ndërhyrje kirurgjikale dhe tashmë është jashtë rrezikut për jetën. Nëna e vajzave Valbona Andreu ka marrë dëmtime, por është jashtë rrezikut për jetën. Dëmtime të vogla në fytyrë, mori dhe drejtuesja e mjetit Rozina Koleci. Ajo është ndaluar nga policia, por nuk është mundur të merret në pyetje për shkak të gjendjes së rënduar emocionale. Policia rrugore ende nuk ka të qartë shkaqet e aksidentit, nëse ai ka ardhur për shkak të shpejtësisë mbi normën e lejuar apo për shkak të humbjes së vëmendjes së drejtueses së mjetit. Nga ndonjë shkak tjetër, marrja në pyetje e Rozina Kolecit, nënës së vajzave, dhe sekuestrimi i pamjeve të kamerave të sigurisë do të hedhë dritë mbi shkakun e vërtetë të këtij aksidenti tragjik që tronditi Tiranën mëngjesin e së mërkurës. Në një tjetër aksident, 3 punonjës të një hidrocentrale kanë vetur të plagosur këtë mëngjes në aksin rrugor Shkodër-Koman. Kamion Çina, në të cilën udhëtonin Klajdi Sheu, Ilir Shpendi dhe Armet Lolollari, doli jashtë rrugë dhe përfundoi në Umner. Përpasoj 3 punonjësit kanë vetur të plagosur rënd dhe u transportuan me helikopter drejt Traumës në Tiranë për mjekim më të specializuar. Paraprakisht dyshohet se drejtuesi i mjetit ka humbur kontrollin për shkak të një kthese të fortë, megjithatë po hetohet për të zbuluar rreth shkaqeve të aksidentit. Një aksion antidrog nga ajri është zhvilluar këtë të mërkur nga policia në fshatrat e zonës së Lumit të Vlorës. Patrullimet me helikopter kanë zbuluar rreth 20 parcela me hashash. Parcelat u konstatuan në fshatrat e thellë të Lapardhas, Kuçit, Gjormit dhe Treblovës. Forcat policore janë duke punuar për azhvestimin e hashashit, ndërsa po hetohet edhe për zbulimin e personave përgjegjës.
Një vrasje dyfisht ka tronditur Gjakovën mbrëmjen e djeshme, babai ka vrarë vajzën e tij 9 vjeçare dhe ish bashkëshorten. Lajmi është konfirmuar edhe nga policia e Kosovës, e cila ka arrestuar autorin Pjetër Ndrecaj, por ende nuk është zbori ditur motivi kësaj ngjarje të rëndë. Autori kishte shkuar në shtëpinë e ish bashkëshortes së tij Valbona Marku, 40 vjeç, dhe në korridorin e shtëpisë në lagjen Brekos të Gjakovës qelloi për vdekje me kalashnikov në drejtim të ish gruas dhe vajzës së tij. Raportohet se ish bashkëshortja e autorit me origjinë nga Tropoja po jetonte në Kosovë me fëmijët e saj pasi kishte ardhur nga Shqipëria që në kohën e pas luftës. Para se të ndodhte vrasja, Pjetri kishte dërguar një mesazh kërcënues Valbonës ku i thoshte se do ta gjente. Valbona kishte njoftuar në polici për mesazhin kërcënues, por sapo policia kishte shkuar ta gjente autorin, ai kishte vrarë ndërkohë Valbonën me vajzën. Mësohet se çifti i Pjetër Ndrecaj dhe Valbona Marku kanë 6 fëmijë bashkë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk lëviz nga qëndrimi i tij për korrigjimin e kufive, duke vlerësuar se diçka e tillë sjell mundësi të reja dhe jo frikë. Ai tha se politika duhet të respektojë kushtetutën, por edhe kërkesat e qytetarëve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk tërhiqet nga ideja e tij për korrigjimin e kufive me Serbinë. Në një konferencë për mediat, Thaçi theksoi se respekton të drejtat e qytetarëve në Preshev, Bujanovc e Medvegjë dhe përsëriti qëndrimin e tij se komunat jugore të Serbisë duhet të hyjnë në kuadër të territorit të Kosovës. Kjo nënkupton jo ndarje të Kosovës, jo shkëmbim të territoreve dhe jo autonomi për serbët, por korrigjim të kufive dhe njohje reciproke e antarësim të Kosovës në të gjitha mekanizmat ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës tha mëtej se faza finale e dialogut me Serbinë, ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është e vështirë, por sipas tij e domosdoshme. Mendoj se shqiptarët në luginë e Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovcit duhet të gëzojnë të drejtat e tyre të plota, kombëtare dhe demokratike. Sepse jo edhe bashkëngjitur me Kosovën. Kjo nuk sjell frikë, përkundrazi sjell mundësi të reja. Presidenti i Kosovës është shprehur se mundësia për të arritur një marrëveshje finale me Serbinë është minimale dhe po bëhen përpjekje që të shfrytëzohet çdo mundësi për të arritur atë përmes dialogut. Thaçi shtoi se të gjitha marrëveshjet do të zbatohen, duke përfshirë edhe atë të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai theksoi se asociacioni do të themelohet duke respektuar marrëveshjen e Brukselit, kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj përsëriti prerë qëndrimin e tij se kufit e Kosovës nuk ndryshojnë, por e kurseu përdorimin e fjalës luftë. Haradinaj bëri deklaratat nga qyteti i Vlorës, ku ndodhej sot për një vizitë. Diskutimi i temës së ndryshimit të kufive Kosovë-Serbi është i papranueshëm. Ato nuk duhet të preken. Ky është qëndrimi stoik dhe i përsërituri i kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, i cili ndërhyn për herë të dytë në debatin e nxehtë rreth mundësisë së rishikimit të kufive. Haradinaj moderoi disi deklaratat e bëra më herët se kufit mund të ndryshohen vetëm me luftë. Nga qyteti i flamurit, kryeministri i Kosovës u shpreh se kufit janë vendosur si rezultat i luftrave të përgjakshme në Ballkan dhe si të tilla nuk mund të lëvizin me fjalë. Sot ndoshta do të jem më i kujdesshëm në prononcimin tim. Për fat keq popujve të Ballkanit, luftat kanë qenë tragjike në kalumen, edhe realiteti satëm është krejtësisht rezultati atyre i epilogjeve të këtyre luftrave. Ne duhet të konsolidojmë të arriturat tona, pra Shqipëria, Kosova, e kudo që jem shqiptar, por hapja temave ose temës kufive është e papranueshme për mua. A jeni pro me këtë deklarim të presidentit? Ajo që jam pro është që me 1 janar të hekim doganën mes Kosovës dhe Shqipërisë. Me qëllim po e devijoj pyetjen e juaj. Ajo është një retorik politike. Beogradi bën një retorik, Prishtina bën është një kundër retorik, kundër përgjigje. Në fund kufit ju e dini nuk lëvizhen me fjalë. Ne fatmirësisht jetojmë në demokraci dhe mund të deklarohemi për gjitha temat, po ju them edhe një herë e dim gjithë, kufit janë vendos rezultati i ndarjes së epilogjeve të luftrave, pra nuk do të prekim kufit. Kryeministri i Kosovës gjatë vizitës në qytetin e Vlorës, pas takimit që zhvilloi me kryebashkiakun, vendosi kurora me lule në varrin e Ismail Qemalit dhe u ndal në Muzeun e Pavarësisë.
Në mes të debatit të çelur për të ashtu quajturin korrigjim të kufive Kosovë-Serbi, Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të shmangin retorikën negative dhe të punojnë së bashku për një marrëveshje që do sigurojë qëndrueshmëri për të dyja vendet dhe rajonin. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të shmangin retorikën negative dhe të punojnë së bashku për një marrëveshje që siguron stabilitet për të dyja vendet dhe rajonin. Dashë shprehur për zërin e Amerikës se politika e administratës Trump është e qartë, thelbi i çdo marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë duhet të vijë nga vetë palët. Ne do të vazhdojmë të mbështesim të dyja palët dhe Bashkimin Evropian si lehtësues. Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë një marrëveshje që të jetë e zbatueshme dhe nuk krijon paqëndrueshmëri në asnjërin vend apo në rajon. Kjo do të kërkojë largpamësi dhe elasticitet nga dy anët. Ne inkurajojmë palët që të marrin pronësinë e plotë të procesit, të ulin retorikën negative dhe të punojnë së bashku në mënyrë konstruktive. Ditët e fundit janë shtuar ide të hedhura nga të dyja palët për ndarjen toksore të Kosovës, shkëmbimin e territoreve apo korrigjimin e kufirit, në kuadër të procesit të normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Bisedimet pritet të rifillojnë në shtator dhe duhet të sjellin një marrëveshje gjithëpërfshirëse detyruese ligjore për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, e cila vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës. Marrëveshja është kusht për të dyja palët që të përparojnë në rrugën e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në analizën e bërë në rubrikën Opinion në News24 me ndryshimin e kufive të Kosovës, Besnik Mustafaj e konsideron situatën si enigmatike, duke folur për akuzat që presidenti i Kosovës Hashim Thaçi lëshoi mbi ish presidentin Sali Berisha. Mustafaj thotë se asnjë raport ndërkombëtar i asaj kohe nuk ka përmendur strehimin në Shqipëri të Bin Laden. Mustafaj zbuloi vetëm një fakt që Berisha nuk ushqente simpati për Thaçin. Mua nuk më duken gjërat kaq thjeshta, megjithatë është një situatë plot me enigma. Mos më detyroni të dukem sikur po mbroj Berishën. Unë i detyrohem të citoj këtu vetëm burimet zyrtare të strukturave të ngarkuara nga komuniteti ndërkombëtar për të monitoruar embargon. Dhe këto raporte janë përgjithsisht vlerësuese për punën që është bërë në këtë drejtim. Asnjë shtet me përjashtim të Beogradit nuk thot që Bin Laden ka kalu në për Shqipëri apo është strehuar. Ky ka qenë, thashë, them shtypi i gjatë i përhapur, ka vetëm një deklarat në një moment nervozizmi të kohës Miloševićit, 97, ku akuzohet Shqipëria se ka strehu për një kohë Bin Ladenin. Unë i kam taku edhe Thaçin shumë herë. Thaçi mua vetë s'm ka thënë kur që jam arrestuar në Shqipëri. Pra unë nuk kam fakte, nuk e them as po, as jo. Unë mund t'ju them me siguri të plot që Berisha nuk ushqente simpati individualisht për Thaçin. Këte po e them konfidenciale. Ministria e Drejtësisë paralajmëroi gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar se nuk do të shpëtojnë edhe pse po largohen nga sistemi për shkeljet e kryera. Numri 2 i Ministrisë së Drejtësisë tha se pas vettingut nis procesi i ndëshkimit. Kapitulli i gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët nuk kalojnë procesin e vettingut nuk mbyllet me aq. Ministria e Drejtësisë paralajmëroi se pas procesit të rivlerësimit pritet të nisë faza e ndëshkimit. Mbase gjyqtarë që kanë dhënë e vijojnë të japin vendime të tilla si ky i fundit, mendojnë se do ja hedhin thjesht duke ikur nga sistemi. Por jo, pas vettingut është radha e ndëshkimeve për të gjithë. Sepse vettingu nuk është thjesht pastrimi i llumit nga Pallati i Drejtësisë, por mjeti për të garantuar një sistem drejtësie që të bëjë drejtësi. Për të gjithë dhe pa dallim. Zëvendës ministri Toni Gogu ju referua rastit të gjyqtares Eril Laçela, e cila ka liruar nga burgu një shtetas të akuzuar për vrasje. Ky shkelës i ligjit, dyeri arrestuar nga policia në harkun kohor të pak muajve, lihet përsëri në shtëpi nga gjykata, fal gjyqtares Eril Laçela, e cila nuk e ka për herë të parë shfaqjen në një pozicion të jetë shqetësues në raport me ligjin, gjë për të cilën ka qenë edhe më parë subjekti inspektimit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Sot, Ministria e Drejtësisë i ka kërkuar Inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë me shumë urgjencë
të filloj hetimin për veprimet e gjyqtares në lidhje me rastin. Numri 2 Ministrisë së Drejtësisë njoftoi se për gjyqtarën në fjalë do i propozohet KLD-s edhe shkarkimi i saj nëse verifikohen shkeljet. Por çfarë ka ndodhur konkretisht me rastin në fjalë? Në shkurt të vitit kaluar, shërbimet policore të qarkut Vlorë kanë bërë arrestimin në flagrancë të shtetësit Taulant Manaj apo Taulant Beqiraj. Gjykata rreth Vlorë ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për shtetësin në fjalë. Pak ditë më vonë, Gjykata e Apelit Vlorë ka ndryshuar masën e sigurisë për këtë shtetës nga arrest në burg në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë bërë publik vendime gjykatash në kundërshtim të hapur me ligjin. Ndaj, gjem rastin të denoncojmë gjithashtu vendimet në më shumë se 18 raste të gjykatave të rretheve Vlorë, Elbasan, Lezhë, Tiranë, Korçë e tjerë, ku ndaj të arrestuarve me armë pa leje për tentativë grabitje me armë apo duke thyer masën e sigurisë dhe duke qarkulluar me armë në qytet, janë dhënë vendime as pak në zbatim të ligjit apo në funksion të rritjes së parametrave të sigurisë në vend. Politika shqiptare të gjej gjuhën e përbashkët pasi ne nuk mund të menaxhojmë çdo mosmarrveshje brenda vendit. Kështu deklaron raportuesi për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, duke u referuar mosmarrveshjeve për ndryshimet ligjore për shkollën e magjistraturës. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein përsëriti thirrjen për politikën shqiptare që të gjej gjuhën e dialogut. Në një intervistë për Gazeta Shqiptare, Fleckenstein shprehu keqardhje sa i përket të mosdakordësisë për ndryshimet ligjore për rekrutimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shkollën e magjistraturës. Ne nuk do të mikromenaxhojmë çdo çështje të mosmarrveshjeve brenda Shqipërisë nga brenda Parlamentit Evropian. Në përgjithësi, dialogu dhe bashkëpunimi ndërmjet qeverisë dhe opozitës është i rëndësishëm për përparimin e reforma dhe përmirësimin e kushteve të jetesës së shqiptarëve të zakonshëm. Nëse ka pasur parregullsi, unë jam i sigurt se opozita do të gjejë mënyrën e duhur për të kërkuar rekurs. Sa i përket procesit të vetingut, Fleckenstein shprehet se Shqipëria duhet të jetë krenare për këtë reformë shumë ambicioze. Vetingu është thelbësor për të krijuar besim në institucione dhe sundimin e ligjit. Në fund të fundit, prova përfundimtare e një reforme të suksesshme do të jenë rezultatet e arritura në sistemin e drejtësisë, duke përfshirë edhe ndjekjen penale të efektshme dhe dënimet për krimin e organizuar. Fakti që tashmë ka pasur disa shkarkime dhe dorëheqje vullnetare tregon se vetingu po funksionon. Raportuesi Fleckenstein parashikon të vinë në Tiranë para fundit të nëntorit. Opozita ka reaguar ndaj aktit normativ të buxhetit të shtetit. Nënkryetaria e Komisionit të Ekonomisë, Jorida Tabaku, shpreh se për vitin aktual në arkën e shtetit mungojnë plot $75 milion si pasojë e mosmbledhjes së taksave dhe mbylljes së bizneseve. Demokratët kanë vijuar sulmet në adresë të qeverisë lidhur me mosmbledhjen e taksave dhe aktin normativ. Nënkryetaria e Komisionit të Ekonomisë, Jorida Tabaku, thotë se akti normativ është një arnim i radhës që i bën qeveria e ekonomisë dhe se llogaritën $75 milion më pak në arkën e shtetit. Ditët e para të gushtit, qeveria ka firmosur një akt normativ, duke treguar se sa e vështirë ka qenë ecuria ekonomike për bizneset dhe për konsumatorët nga njëra anë, por nga ana tjetër dhe për gjithë qytetarët e thjeshtë të këtij vendi. Sado që qeveria të përpiqet që të mbulojë dështimin ekonomik, sado që të përpiqen të përdorin raporte ndërkombëtare të shkruara e zeza mbi të bardhë që tregojnë dështimin e qeverisë, e vërteta në shifra sigurisht që është ndryshe. E vërteta është që për 6 muajt e parë të vitit buxhetit shtetit i mungojnë $75 milion. $75 milion që tregojnë rritjen e informalitetit në një anë, por nga ana tjetër që tregojnë dhe faktin që bizneset sot janë duke përjetuar vështirësi. Performanca e dobët fiskale, thot opozita, është një nga arsyet që edhe në aktin normativ, zëri pagave dhe pensioneve nuk gjen reflektim në buxhetin e vitit 2018. Nuk do të ketë rritje pagash për punojësit e administratës publike. 80.000 punojësit e administratës publike që me zor prishin rritjen e pagave, me ato 2, 3 apo 4% rritjen e pritshme tyre, fondi është anulluar nga qeveria Rama me një të rënë të lapsi, $10 milion më pak. Dhe ku kanë shkuar të $10 milion? Kanë shkuar për reduktimin e deficitit të borxhit publik? Jo. Kanë shkuar eksaktësisht për të rritur me të njëjtën masë me $10 milion shpenzimet operative të qeverisë. Ato shpenzimet e luksit që neve i konsideronim, kemi verifikuar tashmë $18 milion, i shtohen edhe $10 milion të tjera shpenzime
gjatë 6 muajit të dytë. Për Jurita Tabakun, futja e biznesit të vogël në TVSH nuk formalizoi ekonominë. Vendosja e TVSH-s tek biznesi vogël ka ulur të ardhurat nga TVSH-ja, ka rritur informalitetin, i ka detyruar bizneset e vogla që të mbyllen më shumë dhe ka rezultuar në një TVSH të brendshme më pak $5.5 milion. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që biznesi vogël nuk është përfshirë në sistem, po ka refuzuar që të përfshirë në sistem dhe ka mbyllur dyert, dhe nga ana tjetër tregon dhe një rënje të përgjithshme të konsumit. E vetmja rrugë për të stimuluar rritjen ekonomike përmes shtimit të ardhurave në buxhet për demokratët është rikthimi tek taksa e sheshtë. Ndërsa temperaturat e larta kanë kapur majat, mjekët infeksionistë i bëjnë apel popullatës që të tregojë kujdes maksimal në konsumimin e kubetëve të akullit që bashkëshoqërojnë pijet freskuese, pasi dyshohet se kanë lidhje me shtimin e rasteve të hepatitit A që njihet edhe si sëmundja verdhëzës. Por me më shqetësuesi gjatë kësaj periudhe për mjekun Tritan Kalo janë rastet e kontaminimit nga qumshti, kryesisht ai që përdoret në lokale gjatë përgatitjes së macchiatos. Qytetarët e Tiranës për vitesh e blejnë ujin e pishëm, pasi nuk i zën bes ujit të rubinetit. Unë për vetën time me blej ujit, megjithëse është një barë e rëndë për mua që e blej, sepse jam pensionist. Por kur vjen puna në lokale, konsumojnë pije që shërbehen me kubeta akulli, pa u menduar 2 herë se akulli mund të ketë në bazë pikërisht ujin e shumë diskutuar të rubinetit. Nga një herë. Herë po, herë jo. Jo, me thonë drejten, sepse thonë që janë me goxha toksikuara. I konsumojmë nga halli më vëllai, po da një skandal i vërtet. Me të veçar uji, s'ka kontroll, s'ka gjë. Kam djerë shije, erë kam djerë shumë shpejt, edhe djerë kam djerë, edhe djerë. S'keni provuar ndonjëherë ta hiqni ta pini pa ujë, apo? Po nuk pijet nuk pijet kafja. Bile ne kritikojmë ato lokale që të shërben kafe ai, pa një gotë ujë. Në qoftë se bashkia do që ta ndihmoj popullin, duhet ta bëj ujë sa më të pastër, sepse një filtr i përbashkët kolektiv në lagje në qytet kushton shumë herë më pak se sa mira filtra që mund të vendosen në shtëpia. Prandaj bashkia duhet ta marrë përsipër këtë, sepse merr dhe taksat. Eksperienca pak të mirë me kubetet e akullit duket se kanë provuar edhe turistët që kanë vizituar Shqipërinë. In verità non vorrei, però sì. Në të vërtet nuk dua, por po, i konsumoj. Këtu në Shqipëri, kubetet e akullit kanë një shije të çuditshme mbi të gjitha. Non sapendolo, uno ovviamente la prende, quindi... Nëse dikush nuk e ka informacionin e duhur, normalisht që i konsumon, pra nuk i dihet. Por shija ndihet dukshëm që është ndryshe. Në Itali nuk ndodh shpesh të provojmë shije të ngjashme të kubetëve të akullt. Kjo pasi gjërat janë më të kontrolluara. Più controllate le cose. 2 ditë më parë ishin mjekët e shërbimit infektiv që dhanë alarmin për shtimin e rasteve me hepatitin A, çka sipas bluzave të bardha mendohet se ka origjinën tek uji që përdorin lokalet për të krijuar artificialisht akull përmes makinave ngrirëse. Por për profesor Dr. Kalo, mjek infeksionist në urgjencën e infektivit në QSUT, hepatiti A që njihet dhe si sëmundja e verëzës është problemi më i vogël që mund t'i vijë organizmit nga konsumimi i ujit të ndotur. Hepatiti A është i barabartë me një nga format më të thjeshta të çdo sëmundje infektive që përhapet. Është një infeksion që përhapet në mënyrën më banale të mundshme dhe rrisqet, po mos jesh në një fëmijë i vogël, janë pothuajse të zgjatë. Pra, nuk duhet bërë zhurmë për këtë që ka një risk minimal shëndetësor. Uji i kontaminuar që ka ngarkesë bakteriale, siç është dhe uji i detit që ka ngarkesë bakteriale, nuk ka vetëm viruse brenda. Ka Escherichia coli, ka salmonella, ka parazit si lamblia, ka gjitha. Pa risku nuk është vetëm për virusin hepatitit A, për çdo virus ose çdo bakterie, çdo parazit që mund të përhapet në rrugë, ne i themi fekalorale, për nëpërmjet rrugës orale. Nëse nuk janë të sigurt në vendin ku shkojnë që pinë një kafe, mos ta konsumojnë atë ujë. Mos ta konsumojnë atë akull. Nëse përgatitet i rreth nga rrjeti i ujit, pa kaluar nëpërmjet sistemit filtrimit, risku është i madh. Dhe këtë për detyrë e ka Inspektoriati i Lartë i Shëndetësisë pranë Ministrisë. Bazuar në eksperiencën e gjatë si mjek infeksionist në spitalin më të madh në vend, Dr. Kalo arrin në konkluzionin se më shumë rrezik mbar qumshti i macchiato se sa kubeti i akullit, fakt për të cilin flitet pak në media. Neve kemi hallin vetëm ke kubet akullit, po nuk pyesim njerëzit pinë macchiato. Që si rregull, nëse kutia e qumshit hapet, brenda 2 orëve e kuti qumshit duhet të konsumuar, sepse ai qumshi brenda kontaminohet. Dhe ne na vin pa hesap të smur që përdorin kafe macchiato. Pse? Se ai ka hapur kutinë e qumshit në 90,
dhe kur e ka mbaruar në orën 4 ai është detyrimisht e kontaminuar. Ngrohja, ftoja është baraz me riciklim, rizhvillim të çdo mikroorganizmi që ka qumshi, me rrezikshmën e stafilokoku ose akulloret. E njëjta gjë. Për këtë flasin pak. Dhe unë këshillën që jap miqve të mi, them nga periudha kur fillon vapa në Shqipëri. E deri vonë pije kafen më mirë të hidhur se sa të pini një macchiato që mund t'ju sjellë në spital. Prej disa ditësh, Teherana e hedhur në Shëngjin, turistët dhe pushuesit kanë provuar sportin ekstrem të rëshqitjes prej një lartësie prej 50 metrash, duke përfunduar në det. Realizimi i ideve të tilla synon të nxjisë turistët për të vizituar Shëngjinin duke i ofruar mundësi argëtimi. Për të gjithë të pasionuarit pas sporteve ekstreme, në ranën e hedhur në Shëngjin, u improvizua me mjete rrethanore rëshqitja prej 50 metrash. Adrenalina ishte në maksimum, ndërsa ky vend do të jetë një atrakcion i shtuar për turistët. Turistë shumë dhe pushuesit kanë mundur të provojnë disa ditë argëtimi në zonën e ranës së hedhun. Kureshtar për të provuar këtë lloj sporti ishin shumë të rinj, por edhe grupmosha të tjera, të cilët bën rëshqitjen e çmendur nga një lartësi prej rreth 50 metra nga maja, duke përfunduar në det. Shumë fantastike. Nuk e kem provuar laket. Unë e kam pa pretje që është bërë diçka këto dhe erdha me pa se që është bërë këto. Gjë e bukur, është shumë e mirë. Unë thash folë me këtë shokun e dashna, na menojmë edhe na me bërë diçka të bukur, me mujt, me pas mundësi. Kena shumë qefe, shumë dëshirë me bërë diçka për turizmin, i diçka të bukur, i diçka të tërhiqse, më afër për fëmin. Ishte mrekullueshme, shumë e bukur, më pëlqevi shumë. Bëra vetëm gjysmën, du të ngjitem edhe më lartë. Jam 58 vjeqe, jetoj në Selani, edhe për pushime, një vend i mrekullueshëm, edhe në Greqi nuk ka të tilla vende. Edhe dua të ngjitem që lartë, tani do mundohem. Tash se më pëlqen jashtë, masa i bukur shumë. Nuk kisha fare frikë. Organizimi i këtij lloji sporti u bë për të promovuar turizmin e zonës për të pasionuarit pas sporteve ekstreme. Specialisti i sportit në Bashkinë Lezhë, Altim Përgjergji, bashkëpunëtor në realizimin e kësaj ideje, thotë se synimi është që t'i jepet turistëve e pushuesve një mundësi argëtimi ndryshe në Shëngjin. Ky lloj sporti, i cili po zhvillohet prej disa ditësh, zgjoi interesin e qindra pushuesve në zonën turistike të Shëngjinit. Një mbrëmje kushtuar botimeve të shkrimtarit dhe ish politikanit Namik Dokle u mbajt në Kalane e Ulqinit në edicionin e 18 të panajirit të librit. Te vajzat e mjegullës, Dokle flet për vendlindjen, Gorën. Kam qenë politikan, po duke shkruar këto libra mallkoj faktin që kam humbur shumë kohë në politikë. Vajzat e mjegullës, me autor shkrimtarin dhe ish politikanin Namik Dokle, u promovua edhe në Kalane e Ulqinit, në ditët e panajirit të 18 të librit. Një roman që është si një prelud për vendlindjen e Namik Dokles, për Goren. Letërsia dhe politika, të paktën si e kam ndier unë, janë shumë gjeloze ndaj njëra tjetrës. O do merresh me njërin, o do merresh me tjetrën. Po thanë, me se do merresh? Do merrem me i kopës që quhet letërsi. Unë kam dashur të shkruaj për rezistencën shpirtërore të njerëzve. As rezistencë politike, as rezistencë fizike, por rezistencën shpirtërore, për të ruajtur atë pasuri shpirtërore që njerëzit e kanë. Në mbrëmjen kushtuar edhe botimeve të tjera të tij, ishin të pranishëm botuesja Irena Toçi, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi dhe lexuese e dashamirës të librit. Mënyra se si ky roman është shkruar, forma e tij dhe modernizmi me të cilin ai ka zgjidhur dhe ka sjell për ne fabulën që trajton ky roman. Kjo ndihet në çdo faqe të librit të Namik Dokles. Ndihet fakti që ata në Goran janë një popull i tillë që janë sa shqiptar aq edhe vetvetja. Në këtë libër ndihet vazhdimisht linja e nostalgjisë për vendlindjen e shkrimtarit Namik Dokle. Vajzat e mjegullës është romani një dashurie të madhe ku vërshojnë ndjesitë e dashurive ekzistenciale, si ajo për jetën, vendlindjen, njerëzit, gjuhën apo zakonet, mitet e legjendat ende të gjalla. Përmes një stili gjuhësor të veçantë, Dokle sjell situata dhe vende që nxisin përfytyrimin e lexuesit.
Mirë, argëtim, muzik, gatime tradicionale dhe sigurisht mbretëresha e netëve do të jetë birra. Këto janë 5 ditët dhe netët magjike që do festohen në Korçë, ku pjesëmarrësit mund të shijojnë birrën e parë shqiptare që këtë vit kremton edhe 90 vjetorin e prodhimit birrën Korça. Netët magjike në Korçë mbërritën. Në qytetin juglindor deri në 12 gusht, të gjithë do të ngrenë gotat e birrës dhe do të argëtohen në shoqërinë e saj. Gotat gjigante të birrës duken tashmë të ndriçuara në çdo kryqëzim të rrugëve të Korçës, si për të njoftuar se festa po fillon. Festa e birrës ka tërhequr edhe këtë vit interesin e turistëve, të cilët kanë rezervuar në të gjitha hotelet dhe butinat e qytetit për të qenë të pranishëm në festën e madhe këto ditë të nxehta gushti. Festa këtë vit përkon me 90 vjetorin e prodhimit të birrës së parë shqiptare, birrës Korça, për vjetor që do të kulmojë me evente dhe surpriza të veçanta. Turistët dhe të apasionuarit e festës do të kenë mundësi të shijojnë gjatë këtyre ditëve birrën Korça, e cila është vlerësuar edhe nga ekspertët ndërkombëtar si një prej më cilësoreve. Është padyshim një prej eventeve më të mëdha të organizuara nga Bashkia e Korçës dhe eventi më i madh veror në Shqipëri. Është edicioni 12 i kësaj feste, e cila është ka konsoliduar profilin e saj gjatë këtyre 12 viteve eksperiencë. Është një festë e cila mbledh në qytetin tonë edhe shumë vizitorë nga vendi dhe të huajt. Festa do të organizohet në 2 vende, në afërsitë të stadiumit, si dhe prerë të dytë edhe tek pazari i vjetër i Korçës. Organizatorët e festës së birrës janë kujdesur me detaje për të sjellë në këto 5 net, argëtime birrë dhe një program të pasur. Muzikë nga emrat më të njohur të muzikës shqiptare dhe jo vetëm. Qytetari i parë i Korçës fton të gjithë miqt dhe vizitorët, shqiptar dhe të huaj, të bëjnë një check-in në Korçë për të shijuar qytetin dhe festën e birrës. Atmosfera do të jetë shumë e bukur, ashtu siç është gjithmonë në festën e birrës në Korçë. Krahas qytetarëve, banorëve të Korçës, të kemi gjithnjë më shumë vizitorë që të bëhen pjesë e kësaj feste dhe të shijojnë në krahas gatimeve tradicionale të qytetit, krahas birrave, edhe atë se çfarë qyteti i Korçës ju ofron atyre. Festa e birrës do të mbajë zgjuar deri në agim vizitorët, të cilët do të bëhen pjesë e saj për 5 net me radhë. Mirë, ne nga Tirana do hedhim një sy tani se çfarë ndodh në Korçë. Në 5 netët sot nisi para për të parë se cilat janë festimet e para të festës së birrës që mbahet në qytetin juglindor. Do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me kolegun ton atje Mariglen Bita për të mësuar më shumë detaje për t'ju përcjell edhe atmosferën festive të kësaj feste që do kulmojë në jugun e Shqipërisë në 5 ditët dhe netët e ardhshme. Mariglen, përshëndesim. Përshëndetje Mariglen. Po, përshëndetje në studio. Çfarë kemi të re, çfarë ke mësuar, si është atmosfera? Po, me qindra qytetare janë mbledhur tashmë në zonat ku do të zhvillohet festa e birrës. Çdo gjë është gati për të nisur kjo festë madhështore, jo vetëm për qytetin e Korçës, por edhe për gjithë vendin, pasi është edicioni 12 që zhvillohet festa e birrës në Korçë. Këtu kemi stenda të birrës së parë shqiptare të birrës Korça, të cilat janë vendosur kudo, në mënyrë që qytetarët, turistët dhe vizitorët të shijojnë birrën e freskët. Dekori këtë vit është teti i veçantë, atmosfera është elektrizuese, ende pa nisur muzika, e cila pritet të nisë shumë shpejt. Në skenë sonte do të ngjiten emrat njohur të skenës shqiptare si Alban Skënderaj, Marcela Çibukaj, Grupi Na dhe shumë emra të tjerë, të cilët do krijojnë një atmosferë me vërtet magjike këtu në qytetin e Korçës. Pas ke zbuluar disa detaje që bashkia në fakt i mbajti sekret për gjatë këtyre ditëve. Disa detaje do të jenë edhe shërbimi i birrës për gjatë ditës, jo vetëm në mbrëmje, pra atmosfera do të jetë le të themi festive edhe gjatë ditës. Në zonën këmbësore të qytetit do të ketë stenda të cilat ofrojnë birrë të freskët, birrë cilësore, ku qytetarët mund të shohin hetjen e tyre përveç se të shijojnë edhe bukuritë që ofron qyteti i Korçës. Si duket pjesëmarrja, Mariglen, në këtë festë? A ndjet kjo në rrugët e qytetit Korçës? A ka më shumë njerëz, më shumë vizitorë nga jashtë qytetit?
hotelet, bujtinat, të vendat zyrtare domethënë flasin për një pjesëmarrje mjaft të madhe këtë vit. Pothuajse janë ezauruar të gjitha dhomat, janë rezervuar për 5 netët që do të vijojë festa e birës. Janë drejt fundit, domethënë, duhet kesh një mik tani në Korçë që të gjithë në dhomë të lirë. Shohim që në fakt kanë nisur edhe servirja e parë e kërnackave të Korçës apo ushqimeve tradicionale që do të vinë nga qyteti juglindor, por edhe tryezat të cilat janë të mbushura me birën Korça. Mund t'i afrohemi Mariglen qytetarëve të cilët kanë zgjedhur pikërisht këtë qytet bukur të serenatave për t'i marrë një opinion. Pranë te janë disa qytetarë, nëse mund të drejtosh mikrofonin të pyesësh pse kanë zgjedhur birën Korça për të shijuar dhe pse janë në këtë qytet. Po, unë po përpiqem të pyes dikë. Si kaloni? Mirë, vjeni. Se keni zgjedhur të vini Korçë dhe apo e shijoni birrën tonë krenarinë e qytetit Korçës? Po, është tashmë është bërë tradita edhe për ne. Është viti 3 që unë vi ke festa birrës, solidërisht të vit qelloi konsideroj që ishte dhe hapja. Vira e kaluar kam qenë fundjavë, Mund ta pyesësh dhe nga janë, Mariglen. Që opinion keni për birrën? Bira është, jo më kote kemi zgjedhur, nuk ka fjalë. Faleminderit. Po, në studio, më falin sepse këtu ka edhe pak zhurmë. Po, e qartë. Mund t'i pyesësh edhe qytetarët se nga janë, apo kanë zgjedhur, janë të qytetarët Korçës, apo kanë ardhur nga qytete të tjera, kanë ardhur nga jashtë vendit. Do të kesh mundësi të marrësh edhe më pas, por për sa i përket festimeve, kur nis ceremonia zyrtare në orën 20? Ceremonia zyrtare do nis në orën 20, por duke qenë se festa zhvillohet në 2 mjedise, pra në 2 zona të qytetit, në 2 pole, mendohet që mund të startojë në pjesën pranë stadiumit të Korçës. Megjithatë, shërbimet ekzistojnë në të dyja zonat, muzikë do të ketë në skenë, ka 2 skena pra. Të dyja skena do t'jenë paralelisht në të 5 ditët? Po kemi 2 skena, mendoj, në fakt nuk e kam të informacion të qartësuar, po mendoj që do të ketë paralelisht, pasi mbrëmja një është. Por duke qenë se në skenë do të ngjiten më shumë se 5 artistë, mendoj që të dyja skenat do të ofrojnë muzikë për qytetarët, për vizitorët. Po, Mariglen, në fakt, lumti që je në Korçë dhe do kesh mundësi për të shijuar të gjithë të kënaqësi që do dhurojnë 5 netët e ardhshme në qytetin e serenatave, do të kesh mundësi edhe për të shijuar birrën në Korça dhe ato ushqime tradicionale që ju ofroni me aq shumë delikatesë. Mirë, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë në News24 për përcjell një pjesë të atmosferës se çfarë i pret të gjithë ata që kanë zgjedhur një check-in në Korça. Kalofshi mirë sot të gjithë atje. Faleminderit, ju ftojmë edhe juve. Me këtë atmosferë kemi mbërritur në fund të këtij edicioni qendror informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt, mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online në gazetën shqiptare. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miropafshim. Miropafshim.